përshëndes, qive mish të MSN Televizion, me këto pamje të drejt për drejta nga stadiumi Skënderbeu i Korçës, aty ku do të filloj ndeshja e vlefshme për javën e 9 a bisnet superiores me Skënderbeut Vendas dhe Vllaznis. Sfida e reagimit, ku të dyja skuadra do të kërkojnë pa tjetër që të rikthehen tek rezultatet pozitive pas i javët e fundit, nuk kanë arritur dot që ta bëjnë diçka të tillë, vin nga humbje. Mesush, Kruta, Bale dhe Mala, fillon ndeshja me topin e parë, është skuadra e Skënderbeut që luan me uniformën e saj tradicionale bardhë kuqe, ndërkohë që Vllaznia do duhet me fanella të bardha në këtë ndeshje, fanella e dytë. Plan i parë për Ivan Gvozdenović, trajnerin e skuadrës korçare, ish lojtar që ka bërë. Plan i parë për Migen Memelin, trajnerin e Shkodranëve. Kërkon gjej për para Grudën brenda zonës e ultopin e Jari Voda me të djathën. Fluturinci kjo i blokojt me njerë mucia goditjes në cilin e gjen, por është e let dhe qëndrore i vëmëndshë me Hidri. Edhe njerë, goditje nga këndi, nuk ka doli. Me gjitha të tëmbre ka sërish skuadra Skënderbeu dhe Aliqo, Lëviz mirë me topin këmbë, i ka i. Mjaft mirë topi Liqo brënda zonës, për pak sa nuk e devion port. Sikshme, edhe njerë kombinimi, Mikaj Juri Liqo e mbyllën mirë tre këndëshin. Besoj derin fund me sfushori Skënderbeut, qash lojtar, vjen krosimi, drejt shtyllës dytë, godita me kokë, prendqit, nuk ka rindot. Të shjestroj kuadratin aste. Balaj, topi Tokazi, edhe njërë tjetër, Alia, mbetet e Beci, blokohet, qfar mucije për skuadrën e Vllaznis, në minutën e 37. Ditmir Beci, kishte në këmët e ti, edhe njërë momenti. Goditje e Balës, topi që mbeti aty, Mala, provoja Alia, u bë ero, dhe pastaj, era Piu ishte ai që vendos pikërisht e Sad Mala është tek topi, e të shojmë krosimin e ti. Një tjetër skem. Tani vjen topi në qendër zonës me kok Balaj. Ishte Stojanović ai që kërceu dhe nuk arriti dot gjende kuadratin. Në fundin e kësaj pjese të parë, nuk ka më kohë, e mbyll këtu gjyqtari Erion Bastari me këtë rast të mirë për skuadrën e Vllaznis, që nuk arrin gjejnë dot kuadratin, mbyllët kështu me rezultatin 0-0 me rjetat pa prekura dhe me pak raste më të mirat i pati Vllaznia, ku Marko Alia ishte vendimtar në atë pritje. Gati për filluar pjesa e dytë, Bastari sinjalizon topin e pare ka skuadra e Vllaznis Skënderbeu që luan me 4-4-1 në këtë pjesë të dytë, edhe pse nisi me 3-5-2 si për erë trajneri ton Becin e këtë aksion. Krosimi brenda zonës, Alia ka rritur ta kushtoj, Ali Voda Dufura ka rritur ta blokoj, qfar mundësie. Atë kthes të menjëshme, shojmë dhe njerë krosimin. Alia nuk e grushtoj dot aty ku duhej dhe ajo goditje arriti gjente trupin e Dufur për të ndalur drejtimin dhe të ftuarit në MSN 24 për të ndjekur edhe intervistat me protagonistët. Po shiaku me djathën Alia në dy kohë arrit ta zotrojë atë top që u duki. Edhe një tjetër e djathta e Lorik Boshiakut dhe grushtimi e zotrimi topit nga Marko Alia. Si blokohet çeshmendje, Beci kërkon pasimin e gjatë përpara drejt Bekim Balajt me kokë. Kërkon një tërheqje Stojanović. Juric ka avancuar edhe ai. Vjen krosimi, topi që shkon në rjet, është autogoli Randit Dumfur. 0-1 kalon avantazh Vllaznia. Çfarë gafe e mbrojtësit. Po bënte gjithçka mirë për 84 minuta, por e prish ndeshjen e tij me atë devijim për ta çuar topin në portën e Marko Alias. Shkon ta ngushëlloj portieri, por edhe Rabiu momenti. Topi Juric u përplas dhe ja bëri shumë vështirë që ta largonte, edhe pse nuk e kuptoj që pas shpinës ti ishte Elis Frashri. E gjen kështu avantajin skuadra e Vllaznis me një dhurat nga korçarët.
E Ulbalia i brenda zonës. Delaj! Shkon rjet 0-2. Antonio Delaj realizon talenti për të vullosur fitoren e skuadrës së Vllaznis në fundin e sfidës. E djatha e tij në një top ndoshta i devijuar ja bën të vështirë portier Italia që të reagojë dhe dy fishohen shifrat në fundin e kësaj sfide. E ndoshta shojmë edhe një herë topin brenda zonës dhe goditja e numrit 13 që me zhuarsi arrin ta çojnë rjet edhe pse pretendohet për një pozicion të parregullt për nuk ka më kohë. Mbyllet këtu, fiton Vllaznia në Korçë 0-2 ndaj Skënderbeut në një ndeshje që u luftua për shumë minuta dhe të dyja skuadrat nuk parin do që të gjenin rrugën e rjetës. Skënderbeu që edhe pse me 10 lojtar po i bënte ball stumeve të një pas njësh me të skuadrës shkodrane.